Australia po planifikon të ndaloj shitjen e cigareve elektronike jashtë farmacive javën e ardhshme. Këtë ka njoftuar Ministria e Shëndetësisë. Qeveria arriti një kompromis me një partner më të vogël të koalicionit, Partinë të Gjilbrit, në mënyrë që ligji për të të kalonte në Senat dhe më lart e parlamentit. Legjislacioni ynë lider në botë do t'i kthejë cigaret elektronike në atë për të cilën u tregtuan fillimisht, si produkte terapeutike për të ndihmuar duanpirësit e varur të largojnë zakonin, tha ministri Mark Butler në një deklaratë. Ndalimi do të vijë për të gjitha llojet e cigareve elektronike, pavarësisht nëse ato përmbajnë nikotinë. Ligji do të miratohet nga parlamenti. Shoqëtia e farmacistëve të Australisë, e cila përfaqëson pronarët e farmacive, ka kundërshtuar farmacitë që shesin cigare elektronike të dëmshme, sepse ka pak prova që të ndihmojnë njerëzit të lënë duhanin. Michael Bunning, një zëdhënës i shoqatës mjekësore australiane, grupi më i madh i mjekëve, tha se ligji i ri do të krijonte një ndryshim sizmik në përballueshmërinë e avullimit. Ndërka ish duhane, alkoli, ushqimet e përpunuara dhe lëndëndjekse fosile vrasin 2.7 milion njerëz në vit në Europë, sipas organizatës botërore të shëndetësisë, e cila u ka përthirë qeverive të vendosin rregulla më të ashpra për produktet që dëmtojnë shëndetin. Në një raport, organizata botërore e shëndetësisë tha se industritë e fuqishme po nxisin sëmundjet dhe vdekjen e barakoshme duke përdorur marketingun mashtrues. Ju kujtojmë se sipas një raporti të organizatës botërore të shëndetësisë për Europën, shkalla e përdorimit të alkoolit dhe cigareve elektronike në mesin e moshave nga 11 deri në 50 vjeç është alarmante. Përdorimi i gjerë i substancave të dëmshme nga fëmijët në shumë vende të rajonit europian dhe më gjerë është një kërcënim serioz për shëndetin publik, ka drejtori rajonal i organizatës botërore të shëndetësisë për Europën, Hans Kluge.